Pse po shkoni sot në Tiranë? Sot un fatmirësisht jam qytetar evropian. I kam dokumentat të ikin në gjithë shtetet e Evropës. Sot protestoj për fëmijët e mi, protestoj për fëmijët e gjithë me këtyre burrave që janë këto. Protestoj sepse diktatura në Shqipëri nuk do të vi, nuk më shkojnë dëm 20 vjet imigracion. Rama ik! Po pse sypin ata më unisin në autobusin, se kuptoj. Rama ik!